Po, zoti Dervishi, kishe përshtuar? Edhe një diçka tjetër. Pash edhe një ushat, ta zem të Tiranës. Jo se e pash për ditë dhe ashtu, po ato çfar morëm mësë shumë të nërë. Dilte edhe ky këlliçi dhe thoshte për një tunel do të shkojë në qendër të Tiranës. Në qendrën Skënderbej. Dhe por kjo ishte një shpikja më e madhe, gjetja më e bukur për t'u prishur mendja e Tiranës. Mua më duke një gomarlik me brirë. Atë thua edhe janë, edhe programi. A ju është halli i Tiranës, ajo vrima atje në qendër, a ju është halli i Tiranës? Mirë, kishte Tirana ka 1000 halle të tjera dhe është ai është i 5000-ti. Ka 1000 halle të tjera, shumë të mëdha, dhe ai është i 5000-ti. Atë hall ka Tirana? E qartë, pra ti thua edhe programi Këlliçit nuk ka funksionuar. Se marr vesh sa herë dilte thoshte do bëja të vrimën atje në qendër ose ku ti? Edhe transporti falas ishin një sërpik, ashtu nuk besoj gjyja nuk besoj që e ka penalizuar. Nuk e ka penalizuar problemet. Me ato shifra që shohim që ka marrë këto kushte. A pse s'pas ka të njëjtën vlerë ka ndonjë problemi të trafikut të Këlliçit me atë çështjen e tunelit? Tani, po nuk është trafiku në Tiranë. Problemi më është problem. Është një nga problemet, po është ky problemi më. Mirë, ai ndoshta programe mendonte si zgjidhje. Po zoti Hila për Kamzën, më futen me rak. Pra, më futen në qerthullën, ja vlen Kamza, ja vlen Kamza, sikur po çojmë në spital në Kamza. Nuk ja ta, po tani Kamza është barabar me Tiranën edhe me Elbasanin më duhet. Absolutisht. Po çfarë analiza ime është? Pse pse u përqendruan në Kamzën? Jo, vetëm në bashki ku është gati e pamundur për të fituar. Atëherë, nëse po mflet për kandidatët, kandidatët kishin ardhur që të gjithë pa përgatitur. Duke e zënë që nga Këlliçi, i cili e nisi me autobusët falas, dhe unë kur e kam pyetur drejtuesin e fushatës në emision, si është skema që do t'i bëni falas, sa të marrin pushtetin, pasaj më pas 2-3 muaj që gjejmë, pasaj u kujtua për këtë tunelin, që tuneli është i pa bëshëm, në që se do i kishte marrë mundimin e të pyës e inxinjerët, do t'i thoni që është i pa bëshëm, sepse aty ka pasur një herë ca punimet, ca tunele që janë bërë, që janë shëmbur brënda, dhe bëri linje, sin pasaj Berisha aty sivër. Pra, ishte i gjithi i sajuar, dhe jo vetëm Këlliçi, Këlliçi është shembulli më ekselent. E njëjta gjë ishte edhe me kandidatët e tjerë. Kandidatët e tjerë bënin fushasi para 20 vjetësh. Shkonin, takonin një nën, i thoshin ti nënë mbas kësaj dite, do sa të fitojmë ne ti ke për të paqa ç'a gallate do bësh. Shkonin, pinin raki. Jo. Mirë, edhe nga fushata Velie, nuk mbaj mend ndonjë premtim nga kjo fushatë. Shqipëria ka ndruar, ka 10 vjet. Dhe pasaj habiten kur humbasin. Shqipëria në këto 10 vjet, janë 10 vjet e nuk janë merite e Ramës, janë merite dhe evolucionit e një shoqërie, kanë ndryshuar. Këtyre ju kanë mbetur orat e fushata e 2013-ës kur shkuan pikjat. Imagjinoni çfarë thotë të humbët.